Mos e zgjat këtë muhabet se janë kamera këtu, edhe është i publik, kjo është e dje sot, na kanë parë, edhe kanë parë që s'është kështu. Ti i hidhesh tjerëve kundër pse nuk thanë emrin tënd, në vend që ti jesh gocë modeste dhe me këmbë toke Jam modeste. Je po, modeste dhe i kërkon llogari njerëzve pse nuk thanë jo, emrin tënd. Jo, ç'është që jam modeste, nuk heq faktin që në qoftë se Cilin fakt mo? Me thonë drejtën Aldo kisha drejt me thonë me kërku me kërku llogari edhe te ti. E vlerësova faktin që apo jeni bashkë, jeni bashkë. Atëherë mos ndërhyj. Zemër, një sekondë të mbaroj, ju lutem. Fakti që unë jam modeste edhe E tregoj duke thënë faleminderit kur ma thonë që të shikojmë si finaliste. Them mhm. faleminderit dhe jam shumë mirënjohëse. Mhm. Po kur nuk ta thonë çfarë? Po jo, kur unë nuk nuk heq, nuk vë. Fakti që unë jam modeste. Mhm. Në pa faktin që unë do të them ty që shkoj e kontradiktor me ato që e thënë. Po, nuk është se unë jam modeste, do të them ty asnjë lloj kritike. Mos e ti s'po jep argument. Thjesht nga që jam modeste. Ti vetëm e jam modeste, flas për veten time. Po. Pse them për Eglin? Ashtu e mendoj vëlla. Ashtu e mendoj. Po je, nuk je i saktë, po nuk je i drejtë. S'jam unë i saktë. Si i sinqertë. Jo, S'jam unë i saktë. Po Egli ka qenë Egli ka qenë po kryefjala me këtij. Është shoku i Jem Tereziti apo jo? Jem Tereziti apo jo? Jo zemra. A ju keni probleme me veten? Keni jo, probleme me egon? Hëngshit jo. koka tuaja, po ja them me gjithë shpirt, se ego e juaj ka për t'ju çu grop. Ty të parin dhe këtë që ke marrë në qafë, ose mbase po i tregon fytyrën e vërtetë në fund. Të nxjerrësh këtë anë tëndën, tani në fund, gjëja më e keqe që mund të bëje. No. Më beso. Kam parë atë lëvizjet e tua këto të fundit dhe prandaj po ta them. Po, po lëvizjet tuaja ke pati? Po të dilja. Që ke. Vetëm dje, kur ishte nominim që shikoj në sy unë. Ke pa lëvizjet tua ti. I kam parë, i kam parë, i kam parë, i kam parë. Ke prit tani, i kam parë. Jo, jo, jo. Më thush ti mua ato fjalë? Po I kam parë. Harroje, jo ti, ti je shumë e vogël, je shumë e vogël. Vallai para te kompliment. Shumë e vogël. Kompliment. Kompliment para meje, të betohem është kompliment para meje, se të kesh gjysmën e inteligjencës, gjysmën e shkollave që kam bërë unë. E gjithë eksperiencës time në jetë që kam bërë unë, të vish ti me këtë prepotencë, duke më thënë ato fjalë mu, harroje Lori. Sa them, nuk e kam thënë. Prepotenca nuk është.